Majoranca e ka edhur poshtë mundësin për të votuar pro ndryshimeve kushtetuese të propozuara nga partia socialiste, duke deklaruar se nuk do të votoj nisma që kanë përshëllim pengimin e integrimit. Ishte ky verdikti i seancës së parë plenare të sesionit të ri parlamentar, gjatë së cilës kryetari i grupit parlamentar socialist i bëri sërish apel majorancës të votojë ndryshimet kushtetuese, nëse kërkon vërtet integrimin e vendit. Nëse keni vërtet hallin tek statusi dhe jo të këfajsimi i opozitës për gjigjuni kërkesave të bashkimit evropian për 12 rekomandimet. Ku janë rezultatet e kërkesave të bashkimit evropian për luftën kundër korupcionit? Ku janë rezultatet për pandushku shmërin, që është i pari themelor i kësaj qeverie? Ne kemi paracitur kuvëndit një paket me disa amendamente që nuk kanë të bëjnë me makiajin e sistemi të drejtsis, por me thelbin e tia. Kërkesën e Zotit Ruqe e hodhi posht me njerë kretari grupit parlamentar demokrata Strit Patozi, i cili tha se majoranca nuk do të votoj ligje të cilat a i për më tepër i cilësoj si pashavura. Nuk kemi as gjepër të fshehur, po të themi që sot, se nuk kemi në nërmënd të miratojmë pashavuret e depozituara, por sigurisht ne do të respektojmë dherën fund të drejten e opozitës për tja futur edhe kotë ndaj do të zbatojmë gjithë do një orën procedurale në shqyrtimin e nismave të Parti Socialiste. Heqe imunitetit ishte edhe në këtë seans të partë të sesionit të ri parlamentar, kërë e fjale e diskutimeve, tek se ishte kërëtari e kuvendit që e konsideroj mos heqen e ti në sesionin e shkuar, si dështim të punimeve të kuvendit, për zonjën topalli, naturisht fajtor për këtë dështim ishte opozita.